Për familjet në nevoj, për asistent sociale, kriteret janë vështirësuar. Drejtori Qendrës për punë sociale, Mursel Zymberi, ka thënë se si pasoj, shumë familje që realisht e kanë gjendje në vështirë, nuk do të jenë pjesë e skemës së ndihmës sociale. Vazhdimisht kërkesa ka, po duke marrë për parasysh kriteret në asistencën sociale, që cilat kritere janë të vendosura me ligjin zërat ratyje për 2012, është ligjë që ka miratu Kuvendi Kosovës, a ligjë që ka kufizimit mjaftushme dhe jo, gjithë herë mund të jenë shfrizus të ndime sociale edhe rastet që meritohen përshka këtë kritereve. Zymberi ka thënë se familjet të cilat janë në gjendje të rënd sociale me rekomandimin e Komisionit të Kontrollit nga Ministria Punës dhe Mirëqenje Sociale, si kriter që duhet plotësuar është se të dy prindërit apo bashkëshortët duhet të jenë të pajisur me dokumentin e identifikimit të Republikës së Kosovës. Ai ka shtuar se në rast se vetëm njëra palë nuk posedon letër njoftim të Kosovës, sfidohet e gjithë familja, gjë që rrezikon të jetë në skemën e asistencës sociale. Zymberi ka thënë eksuar se është edhe neglizhencë e vet individëve, të cilët që nga pas lufta nuk kanë aplikuar për dokumentin identifikues të Republikës së Kosovës. E për këto raste, drejtori Zymberi u ka bërë thirrje të gjithë atyre që kanë nevojë për asistencë sociale dhe nuk janë të pajisur me dokumentacion identifikimi të Republikës së Kosovës të aplikojnë për këtë dokument. Ndryshe do të rrezikohet apo edhe mohohet e drejta për të marrë ndihmë sociale. Apeloj përmes televizionit juaj të gjitha familjet të cilat janë shfrytzuar të ndihmës sociale dhe që nuk e kanë letërnjoftimin e Republikës së Kosovës, njëri prej bashkëshortëve, se po që se kam të dy tatarë dhe nuk mund të jenë shfrytzuar, po që na afatin sa më të shpejt. Na afatin sa më të shpejt, se ne kemi lënë mundësi një afat një muaj, dy muaj, deri sa përpiqen palë të aplikojnë. Na afatin sa më shpejt të sjellin dëshminë se kanë aplikuar, së paku edhe ajo neve na mjafton. Kriter tjetër, si pas drejtorit Zymberi, është edhe për prindërit apo nënat vetushqyese, të cilat pas divorcit kthehen të origjina e familjes, nuk do të ketë ndihmë sociale. Edhe një kriter tjetër që në ka dalën dhe që jemi në bisedime me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, e cili kriter po që se zbatohet ka më dëmtu rand, sidomos prind vetushqys, mbi bazën e ligjit që e ceka me heret, thuhet se familja cila është shfrytzuar si ndihmë sociale duhet të ketë vendbanimin e veçantë. Në rastet e prindëve të shqyrë, dhe mos nanave që kthehen, që janë të shkurorzuara, kthehen bashkë me fëmijët e tyre në gjeni, në familjen e prindërve të vetë, thjesht Komisioni i Kontrollës rekomandon se këta jetojnë në familje të përbashkët edhe nuk lejon që këto familje të jenë shfrytzuar të ndihmave sociale. Ndryshe, si pas drejtorit të qendrës për punë sociale në Gjilan, Mursel Zymberi, aktualisht numri i rasteve sociale është 1.100 familje me mbi 4.600 antarë të cilët shfrytzojnë asistencën sociale.